Duka Gjini. Unë jam shumë i lumtur kur kam kësë mysafire në studio, se jina ma herët u lumtojsha për Klodiana Shalën, kur e posh 30 medale në gara ndërkombëtare, 16 herë kampione kombëtare, rekorde kombëtare, s'kishtlion rekord po thy. Në vrapim ishte në 200 metra, në 400 metra, 100, 100, 110. A ju 110? 60, 100, 200, 400, 400 shpengese. Wow. Pastaj kam rekorde salat mbyllura, salat hapura, që është 60 dhe 200 dhe 400. Të mbyllura, të tjera të hapura. Me dhimbë koka. Me të mbyllë gjumë që i pra. Me dhimbë koka. Prej rekorde, vetëm thonë, kampione, atlete kampione shqiptare. Këtu e kam në studio bashkë me Diolën, e cila është këthy se ka kalu shumë mirë e në kalu me kërka qenë në studio. Kemi folë për nutricionin dhe për rëndësine e ushqimit mirë, po ushqimi, sporti, aktiviteti fizik, shëndeti, shkojnë bashkë, edhe s'mundën mu po në damas, edhe dje kemi folë me Besniku Mollin, që është nga një familje e, në vërtet, e pionierit të bodybuildingët të Kosovës, a në 70-et ka qenë, dëmë thonë, kampion bodybuildingu, edhe aty folëm që nuk është si këtë në herë, tash jemi shuqërë që jemi vedisu gjithë, nuk përshkojmë në gjemë edhe të nëmi ongër 4 hamburgera me 3 pijet gazume, dëmë thonë, ushimi, sporti edhe shëndeti shkojnë të në kohën bashkë, për atë arsye kemi edhe Diolën këtu bashkë me Klodianën. Mirë mëngjes, se bora një hyrje ma gjatë. Mirë mëngjes. Gjede me qishur, po më vërdet u knaj që herë në kaluar. A, po? Që kjo është një arsye pëse u riktheva. Po, të, a me dove që i rajta publikuna? Jo, absolutisht. Jo, është, do më thënë, me rëndësi, do më thënë, të mënë me gjithë, edhe në televizion, ka njerën, kur ti komentojmë edhe, ka njerën më pengon, kur në televizion e gjithmonë e bojnë mire, ka njerën kur thënë shumë mire dhe mësafiri, mira i mirë, kjo i mirë, e thëmë, jo, pe jena po si në rëtë kënë, për me në gjithë shtë, për që kejtë mirë, pa për pasu që ka ndohë. Po e gjithë të keqen, e marim edhe të mirën, e ndreqim, e bojmë, e zbukurojmë, ose e gjithë edhe të keqen, të keqen mu për me në shumë a mirë, se ka më Si që mësuam të një që ishte korona, që të thëjnë për pjesën e vaksinës dhe vaksina me e mirë, shumice që nuk duan të bëndë, shpresoj që ta kënë kuptuar që vaksina me e mirë për koronën ishte të të ushqyerit mirë dhe të të bërit aktivitet. Së është vetëm për koronën, për është si edhe për smundjet më të rënda për kancerin, që si që dhjet në të gjithë botën ka pushtuar, pse, sepse është të ushqyeri dhe të marrit me aktivitet fizik. Nuk është thjesht aktiviteti fizik luks më, por është... Domosdoshmëri. Domosdoshmëri. Po të shikojmë financën e... Po marrim shtetin Gjerman, sepse do thënë që shtetin Gjerman është shumë i madhë. Por, financa e Ministrisë të Shëndetësisë kalon 65%, i kalon Ministrisë të Sporteve, që popullësia e tyre të merret me aktivitet fizik. Investim. Sot e patëm një historie për D3 në Gjakov, një thes me veti e kanë fushatën, edhe dalin natyre dhe mbledhin beturina. Po tash kjo me mbledhin beturina është me hongër që ka të dushë të një me shku me marë barna, me shku të Ministria Shëndetësis, po është edhe mënyra tjetër, mos mi hedhë beturinat, pikë spari, edhe ajo është me investu, dhe më thonë, si qeveri me investu në sport, në shëndet, në aktivitete fizike, po jo vetëm barna në spitale, në trajtime mjekësore, se vendisimi është rruga ma e mirë dheri të shëndetit. Vendisimi, po, edhe parandalimi. Mjekësia parandaluse është shumë rëndësishme. Ne gjithmonë përpiqemi që të kujdesemi për veten kur të smuremi. Unë e shoj që ka më shumë pacient që janë të smurë vuaj nga një smundje dhe duan një protokoll ushqimor, një regjim ushqimor, se si cilat janë ushqimet që duhet përdorin dhe duhet të heqin dorë për të menaxhuar smundjen e tyre, se sa që vjen dikush dhe thotë, shikoj se unë dua që të ushqehem shëndetshëm, dhe për më vonë shumë. Po, që të jem të parandaloj disa smundje dhe më bëj një plan ushqimi. Domethënë, diferenca është si nata me ditën, kështu që këtu shikohet që ka një domosdoshmëri, një nevojë të tmerrshme, do të thosha në thonjza që vërtet edhe institucionet përkallëse të marrin masat e duhura për sa i përket pjesës së parandalimit. Por unë mendoj të gjithmonë edhe në Shqipëri gjithmonë na them që gazetarët ju jeni jo në thonjza, po unë mendoj që ju jepni mesazhet. Nëse është përgjithësia. Po lexoja dje një artikull
në Itali që i gjykonte shumë gazetarë sepse thonte ju jeni ato që keni ftuar imazhe të këqija që kjo rini. Ne nuk mundemi sepse del si pjesë xhelozie, po nuk është pjesë xhelozie. Ne duhet kemi një imazh të mirë, një shembull të mirë, jo vetëm thjesht sepse ke bërë një këngë të bukur dhe ke nxjerrur, ke hapur pjesën e gjoksit dhe ke veshur një mini fund dhe diçka tjetër dhe kjo është imazh. Jo, çfarë shembulli ne duhet marrim? Çfarë është e mira? Prandaj them gjithmonë ju gazetarët jeni. Unë aloja më zupër të madhe disa emisioneve që i kam bu disa ftyra publike tash i kam bu ftyra publike që një rinë një fmi e mërë si shambu që nuk ka asë një pik vlerë asë vlerë një këshilë asë punës, asë gjenjet dhe përdo më veç del shet mend edhe është në kufi me që regullim mental dhe përdo që mundet me e vlerë shumë të këshia shështë një, po ka disa emisione dhe ja uzo shumë për të madhe disa gazetarve që i kam bu ftyra publike shumë të moja, edhe përmendën gjithandej. Për kjo është problem. Unë shpeshere kam edhe këtë pjesën që kur thojnë filani, oza po filani, i them, po pse duhet a marim për shëmbullat e se ka lek, lekët e babës, po kjo nuk ka bërë asgjë në jetë. Qfar bëhet në jetë dhe qfar është e mira për të bërë për jetën? E së është vesh problemi joni që përshojme dhe familjen Kardashian që janë njoftë në anëmban botës edhe që vesh përmes kjo është preja ime që them kjo Kim Kardashian i morin qafës gjithë, morin qafës gjithë botën bash me Donald Trumpin. E tashë jeni bashku në një projekt, në një mision, masi e përmendëm edhe misionin, edhe misionin e ftyrave publike, njerëzve suksesshëm, ose që kanë çka me tregu në këtë luftë kundër jetës, shumë dhëmë, jetës pashëndeshme. Burloku që e vundim në trup, që e përmendëm edhe me djolën, atër pasivitetit, në kokër të shminës, të ju hongër hamburgera dhe të pipi e të gazume, dhe më dhëmë, nuk shkon ashtu. Edhe barnat nuk janë zidhja. Normalisht se ato janë vetëm një loj shumice në rasteve, është vetëm zvoglimi simptomave. Pam, imbulojnë simptomat edhe ka është pam. Bash, bash, edhe na duke që jemi ma mirë. Qka është projekti i ju i se poshtë dhe në Facebook i kështë disit, por janë një projekt i ri. Është një ekip i tërë, që më në fundu bësh, shumë mesajë kemi që pëse ka i zhvëm, por në fakt erdi dita durë që të gjithë janë profesionistë. Ma mirë vonë se kur. Ma mirë vonë se kur, shprejt, janë disa shprejt që të... Ma mirë vonë se shumë vonë. Pra ndaj është djolla për regjimin ushqimor, që neve do kemi regjim ushqimor si të detajuar të shkruajtu për ta bërë vetë në shpi personat. Çdo gjë do jetë online, do jem unë me pjesën e të bërit programit stërvitor, që edhe kjo është program stërvitor online, jo vetëm për të rriturit, po do jetë programit dhe për fëmijë, do ketë një aplikacion me pages, një pages e letë është, që fëmijët në ato iPad-et që kanë, që luajnë me orë të tëra, të luajnë në dhe të stërvitën bashkë me prindërit, me mamin ose me babin, dhe jetë programi stërvitor. Regjimi ushqimor dhe shëqirohet dhe me ushqim që ne kemi Arvin në Guzhinjer, por shumë shpejt dhe jetë dhe në Kosovë, në Prishtinë. Kërja bërë edhe planin nutricionit, mundet edhe me përësit që me pas shujtat përdeshme me përësit me mi shku të shpia. Në bazë të regjimi që është Diola me një fjerë, nutricentja që ka për të bërë dhe shumë shpejt këj program dhe jetë dhe në Kosovë. Sepse unë them që më sret gjaku, se unë jam kosovare më origjinë. Jam shalionë nga Prizreni, gjyshi ka ngellur në Shqipëri, kër janë bëllur kufit dhe pastaj në pjesën tonë, në stafin tonë është dhe psikologja, Doklja, apo gjëme. Dhe kemi dhe fizioterapistin që është Andrea që është italian dhe gjithë gjithë dhe kjo dhe jetë në programin online kur neve kemi një problem në kra hernje që janë shumica në qaf dhe aplikon në faqën e webit dhe aty merë këshillat në bazë të profesionistëve. Këtë javë fillon. A, okej, këtë javë fillon, dhe më fënë. A, okej, shumë mirë. Vesh mundin i vesh tash me hytë mësimet e Diolës në Instagram. Ja, ku e keni faqen e sheni edhe ju. Edhe Klodiana Shala në Instagram gjithashtu. Dhe kjo është faqja, kjo është një video për stërvitu me një kampione. Kjo është edhe
thonja, slogani. A ka më mirë se sa të stërvitesh me një kampione, të stërvitesh me njerëz që janë profesionistë, sepse një problem, për shembull, që një gjë që kam vënë re kohët e fundit, si në pjesën e fitnessit, të gjimnastikës, por gjithashtu edhe në pjesën e nutricionit, dalin shumë pseudo profesionist që mund t'japin ose pretendojnë që japin këshilla, por që realisht të stërvitesh vërtet me një kampione është është kënaqësi, është privilegj të vërtet. Të gjithë bashkë. Pra po kthehemi te përgjegjësia, te përgjegjësia e një personi që fjala e cilit ose fjala e një grua, fjala e cilës ka peshë, edhe që ka, domethënë, ka median se një altoparlant, një zmadhus, është përgjegjësi e madhe se mundet të më bëj sa bëhet mirë, mundet të më bëj edhe dëm i madh. Për atë arsye edhe Djola përmendi që duhet të kenë, duhet të jem profesionist, njerëz që edhe kanë përvojë, domethënë jo me njerëz të kryet, ka dikush që se e kryen fakultetin ose një kurs të vogël ose një vjeçar diku edhe menjëherë me dal në treg edhe me shit mend, bukvalisht, po duhet me pas përgjegjësi të madhe se mundet dikush me një regjim të gabushëm, më thënë regjim i gabushëm edhe i fitnessit, edhe i ushqimit mund të bëj pasojë të mëdha. Regjimi i gabuar edhe në fitness, një ushtrim i gabuar me një peshë të gabuar ti larg qoftë ngelte në karrocë. Po, po, po. Është jashtëzakonisht shumë e vështirë, prandaj shpeshherë unë kam bërë thirrje që njerëzit tani ke mundësi sepse aplikon, gjithë kanë kompjuter, gjithë kanë internet nëpër telefona dhe mund të shikojnë CV-t e profesionistëve dhe nuk është thjesht për tu parë lërni pamjen në gjën profesionale. Shikoni kush është profesionist, shikoni CV-n, që të jetë më e mira, që të keni një jetë sa më të shëndetshme, sepse kjo është qëllimi kryesor. Edhe provoni, se nuk ka në asnjë vend nuk ka one size fits all që përmendin anglisht, domethënë nuk është një zgjidhje për të gjithë. Nga njëri ju përshtatet një trajner i vitesi më shumë, nga njëri përshtatet një çështje tjetër, diku i përshtatet me shku në palestër edhe mi bërtit dikush gati si me kam xhik mi nai mbrapa. Ose diku shtu diku i përshtatet ndryshe. Ose diku në palestër se i përshtatet fotografia, se kam më shumë drita. I përshtatet prapa vija, i përshtatet skenografia. Bash. Kështu që është zgjedhësh. Megjithatë, vërtet është shumë e rëndësishme që të marrësh këshilla nga një profesionist, edhe në aspektin ushqimor. Sidomos për shembull pjesë të programit ne kemi jo vetëm individë të cilët duan që të jetojnë shëndetshëm, por kemi dhe individë të cilët vuajnë nga një sëmundje dhe në atë sëmundje ne vefusim edhe pjesën e regjimit ushqimor, por nëse ka nevojë edhe për pjesën e aktivitetit fizik apo një vëmendje të veçantë që kemi kushtuar së shëndet pak më herët të Klodi fëmijëve, por edhe fëmijëve të cilët vuajnë nga spektri i autizmit, nga shërbullimi i spektrit të autizmit, sepse ata duhet të kenë vërtet një regjim ushqimor pak më specifik, të kenë një plan ushqimi ose një plan nutricional më të dendur në yndyrë nabimore për të furnizuar më shumë trurin me yndyrë të tjera me radhë. Por edhe kjo ideja faktikisht që kur ma ka prezantuar Klodi në fillim më ka pëlqyer shumë se ne i dimë të gjithë, sidomos kush është prind edhe ka fëmijë, se sa vuajmë me fëmijët tanë që të heqin telefonin nga dora. Duke filluar që nga 2 vjeç e sipër. Por të paktën momentin që ti merr një tablet, pra fëmia e ka tabletin në dorë, ka telefonin, e ka një video se si mund të bëj ushtrime me babin ose si mund të bëj ushtrime me mamin ose me motrën ose vllain, pra është një lloj interaktiviteti familjar. Po pse më ditë tash edhe inkuadrohen të gjithë. Ne bëni lumtim me ditë sa kalojnë prindrit sot në kohë kualitative, cilësore me fëmijët. Kjo ushtrimet edhe këto aktivitete janë kohë cilësore. Neve për këtë kemi edhe më tepër sepse është dhe ndërgjegjësimi prindër me fëmijë. Bash. Ose edhe me gjyshin, se e çon gjyshin. Kap gjyshin edhe i thua gjyshit që më bëj pak aktivitet fizik ose bëjmë ato ushtrime që ka thënë këtu Klodi. Pra është një lloj edukate familjare, nuk është vetëm diçka që neve po bëjmë një, është një website ku ti futesh merr disa këshilla, ke disa ushtrime, po për mua kjo është tamam një edukat familjare e cila normal normalisht është dashur që të merret që në sistem shkollor. Unë kam thënë shumë herët që këtu e 8 vite që u bëra gati pjesë e mediave që flas për nutricionin, që pjesa e nutricionit edhe aktiviteti fizik duhet të jetë pjesë e sistemit shkollor, duhet të jetë pjesë e kurrikulës në sistemet shkollore. Megjithatë, duke qenë se ato nuk janë të realizueshme, të paktën tani për tani, ka forma të tjera dhe nëse neve do ngrimë zërin dhe ato do jenë të realizueshme. Të pastaj rrezikojmë me qenë si problemi i madh në Amerikë që pat filluar dhe
edhe Oliver Jarova emrin kuzhinierit të njoftun. Jamie Oliver që pat filluese ka pas që në SBA ças pak i japet rëndësi nutricionit që fëmin nuk e din as si duket prej shkafit vin pomfritat. Do të thotë se din as që prej patates edhe si duket patatja kundër bile nesër rreziku i kësaj është që nesër mas nesër me dalin çesh dhe mi pyet njerëzit trit ku rriten makaronat, ata sigurisht menojnë që rriten pemë ose diku diçka pa ndonjë pyetje e tillë. Kështu që është më rëndësishme me ditë prej kohë të vinë dhe çfarë mënyre mund sy që me jetu sa më shëndetshëm. E nënën tjetër, me fëmijët e vegjël është mirë edhe prindi me ushtru se nuk vlen ajo thonia që kur kemi qenë të vegjël na thëshin bëj çu shtom, jo çu bëj. Edhe ajo ka qenë e tash duhet krejtë kundërta. Domethënë me fëmijë mundesh mi thon fëmijë lexo libër kur njihet si ka pa me libër ndo. Ose ushtro kur si ka pa duke ushtru. Domethënë se bani aktivitet bashkë prej 2-3 vjet, bile aty mundën me anis prej ushtrimeve, me mësu edhe numrat, edhe shkronjat, edhe gjitha këto me një aktivitet të mirë. Një reklam në Anglije, për ta pa, të bo pompa, një print, me fëmin këtu në shpinë, fëmija diku 2 vjetë, edhe të bo e fëmija në gjeke, 1, 2, 3 në gjeke pompa të prindit, dhe më thonë, për mes lojës, mësajke edhe numrat, që që mundë në pasë kësi vloja. Edukata e tjilë, edukata e tjilë mësohet që në vigjili, kështu që, që do mos dhejnë në moshë 5 vjeqare, mund të japim atë, e të themi atë edukatën tonë më të madhe, qoftë në kuadër të ushqimit, qoftë në kuadër të aktiviteti fizik, kështu që prandaj kjo është mërësisht e rëndësishme. Unë më shumë problemin më të madhe, ashtu si kurse dhe Klodi, ne i kemi të këfëmijat. Unë edhe si prind, i shikoj vazhdimisht që kur nuk janë gjatë gjithë kohës me telefon në dorë, edhe i them që shikoj, mami ka telefonin dorë, sepse unë e kam punë, po kur marrun librin edhe ato marrin librin. Prindri shëmbull, unë akoma nuk jam bërë, sepse jam beqare, nuk kam fëmijë, por kur shikoj fëmijët e, prandaj kam marrë më tepër këtë iniciativë, sepse kur shikoj fëmijët e miqve të mi, një tmerr i vërtet që kur ulën në tavolinë, nuk hajnë supën, lëngun e mishit e kanë gjithë, perimet gjithë, dhe po shikojmë sepse po rritet shumë kanceri. Dhe pse po rritet? Të të ushqyerit gabim, të ushqyerit jo mirë dhe të mos bërit aktivitetin fizik, sepse aktiviteti fizik nuk është thjesht për të hequr barkun apo kofshët apo çfarë kemi peshën. E para është truri. Eqim negativitetin, sepse dihet, jeta tani ka ndryshuar dhe më tepër kemi stresë të papara. Flejmë me stres dhe zgjohemi me stres. Atëherë, çfarë është më e mira? Nëse duam të jetojmë, jemi gjallë, hajde jetojmë. Po si të jetojmë sa më mirë. Po. Dhe nuk është nevoja për shpenzim maksimal për të ushqyer mirë apo për të bërë me aktivitetin fizik. Ka dhe mënyra të lira. Ka mënyra shumë të lira. Në pamundësi për të shkuar në palesën, në pamundësi për të blerë një program online siç jemi ne. Po. Një ecje sa më shpejt, ecje jo më pak se 40 minuta, me një puls jo më lartë se 120 pulsi, dhe kjo është një relaks edhe dobësim. Nëse ne duam për të tonifikuar sepse jemi të dobët, ecim më shpejt, bëjmë një ecje më të shpejt, ecje të shpejt të ngadalt, ecje të shpejt që quhet një fatlek ose në shqip ndryshim ritmi dhe e kemi për tonifikim muskujsh. E kemi këtë mundësi për t'i bërë. Vetëm duhet mundësia dhe respekti për vetën tonë. Në kësaj programi ka me pas edhe në projektin Stërvitur me një kampion. Ne jemi ne nuk jemi vetëm thjesht për të shitur në faqen tonë, në Instagramin tim ashtu dhe të djoles jam e sigurt që ka edhe përgjigje që pafund që neve nuk e bëjmë në pjesë të lekut sepse jemi profesionistë. Dhe un kam pafund që këtë përgjigje njerëzve kur më pyesin që jam këtu, jam atje, kam këto kile, kam këtë stres, kam këtë smundje, çfarë mund të bëj. Prandaj në faqet tona të Instagramit neve jemi non-stop në çfarëdo lloj ore. Patjetër. Mirë shumë, mezi po pres me po edhe projektin, edhe aplikacionin, tash do të jetë prezant edhe në Kosovë, e sigurisht do të jeni. Do rikthehen prapë këtu, kështu që sa do të jeni prapë sa të ishta më thon. Ma morë fjalën pikojës. Fajin që dorej më shumë se ty. Shumë të rëndësishme. Krejt kjo shilla, do më thonë, mundën mi undimu edhe në relacionin tuj me fëmijë,
që fëmijët me pas më pak vashmëri prej telefonave, prej krejt kësaj jete shpejt, sot që industria na e ka imponu, që ka me bo këto e ka dhe neoliberalizmi, ka të mirat e veta, kapitalizmi edhe ke zhvillimin e teknologjisë gjitha këto, po në anën tjetër na krijon edhe shumë vashmëri e për mi hek ato, ma mirë është më qeni varë nga ndaj ushimit të shnetëshëm. Jo, fëmijëve, ato që e përmendëm, lë përshtypje se e kam përjetuar dhe vetë, domethënë fëmijët kur ju qet në tavolinë larëshmëri të ushimeve, edhe lloj-llojshmëri të ushimeve, është si se më kshyr, më jo kshyr fytyrën nëse më kshyr filma horror ata. Ish kshyr këto filma të mëra, ashtu. Jo këto se ha, jo ato, jo kështu, jo s'pëlqen kjo, jo hekja të ushit. Kuku, kepa, prej kepës shtutën. Ndërkohë që vajza ime e dytë ha si moll. Bilet e kam edhe një video të tepsimit të djalës. Bash si moll. E merë dhe hasi mollë. E gjitha është edukata. Vesh duhet me thimë njërë të shpia, hani kepë se më t'jo në grëdhune. Të zgjënera. Tu dhe ndosë, nëse ndë një vip me famë që e pëlqinë, do ajë qepë, do t'ajnë dhe ato. Po, po, Pra ndë duhet marim, të këto vipa të marim shëmbuj të mirë. Bash, ta bojmë një thire për dikon që ka shumë ndjekës në Instagram, një challenge, sajpe. Bojmë një challenge tri, kepa si mollë. Kepën si mollë dhe me ongërë dhe ta vazhdo në krejtë. Êshtë ai qepa ëmbël, po, e kuqja, po. Po, e shumë e mire. Kej qepat jëmë të mire, ola, me treja, me të kuqja, me kejtë. Po, duhet të dinë se qëfar vitamina është ka qepa ëmbël. Unë do bëj një postim sot, do bëj një postim sot e mësimet e djollës, vetëm për këtë sfida, që neve po bëjmë publik të. Edhe një kosisht edhe video në time dhe të gocës duke ngrënë qepa. A ti dhejmë qepa si mullë, ose kepa si mullë, që ashtu me bojmë svitën. Parëmderit shumë, gjeshtët me ne në studio, parëmderit për gjitha këto informata, për gjitha për këtë iniciativë që po e nisni, stërvitu me kampione, pra e patëm kampione në shumë feshtë të Shqipërisë në atletik edhe nutricionistën Djolën, që ta shubo si e shpise, ka të dyja në emisionin e brenda dyjave, po knaqëm shumë në muhabet. Kështë e pa emisioni joni sotëm, ju keni votu sot, a i një personat natës atë në mëngjesit, edhe juve t'ju pësë. Në mëngjes. Kështë me zgjedhë, mëngjes, apo? A përmenëm këtu ma herët a ju? Jo, se me krejt e këmë përmend që ka rënësë, tash më se përmend a dyherë. Ja këmë njës me arru, dhe në më rëkohë. Merë pak omega 3. Që me marë? Merë omega 3. Omega 3. E një merë pashë dhe omega 5 që edhe gjoqë. Përshka e në atërë të nevojshme? Shiko, të gjitha acidet ndërore vin nga dy burime. Bimore dhe shtazore. Të gjitha këto omegat janë si pjesë një skuadrë futbolit që se cila ka rolin e vetë. Po, kështu që... Vesh 3 i përmendet mas shumë ti. Të gjitha duan, po. Sidomos për pjesën e sistemit nërvor. Mas mi dhe është më marë në ushim, po ka edhe suplemente naturalisht. Pa tjetër, shiko, a është më tepër në vëndit Skandinave, ose në vëndit kur, për shumë si që Kosova, që nuk është i kemi kontakt të drejt për drejt me detin, sigurisht në duhet a marim omega 3-shin me suplemente, ose nëse hajmë regullisht 2-3 herë në javë peshk të mirë. Okej. Pesh të mirë. Pesh të mirë. Në ditë si ka jetua i peshka, ka si një mirë ajo gjatë jetës. Sami freskët. Nga prisreni direkt. Fjallë asë të flekse, jo për karakterin e peshkët. Jo për atë që në gjatë me peshkët. Bash, mja gjithë poqë në Facebook peshkët, me këshu që ka jetu. Okej.